Jemi afër dhe larg, e di të ka munguar. Të ka munguar, kështu. Jo, unë thashë e di të ka munguar, që i bjen të ka munguar. Oh, oh, kolle! A më nejse, s'ë problem. A? S'ë problem, po thom. Po, pse me mungu ti mu? Tash gjithçka është në rregull. Pse me mungu ti mu? Se di more, po ani ti kallëzëm, të jo s'më ki mungu edhe se krye. Po pse po thu? Cila është arsyeja? Mos po do me mos po do naj konfirmim që të ku mungu unë ty e tash ti po. Jo, është sen që vrehet. Po. Ish lej që aty e një Jo, po je kërë tani. Jo. Jo, ma s'ka gjë. S'ka gjë? Ti e krusi. Pse po i kushtre? Po shkoj, po marr tesha për mu vesh. Hajde një më kështu. Si ata të llapit? Djem foli mund gjuhë shqipe letrare. Po de? E, prit veç pak. Kjo është ndërrim i personalitetit. O gjigant! Ama kur ndra... Mos e qitë në tokë. Me gjuhë, ndryshojnë. Jo, jo. Po. It's true. Po. A di pse? Se kur isha në Shqipëri nëpër debate, për me jep ata shumë rëndësi vetës, nashta që këtë palidhje falshit Vetëm vetë falshin veç, ashtu. shka i të thonë bre? Tash, i beke që ti je në venin e ty në ti dëshmu, për shtat me dialekt. Po i lash ishe të ujë. E më shkon era ku e të thonë bre. Qa ma kop dorën. A sa e morë të je. E, pe vllai madh. Tu ma dha këta më kapi dorën, mos vjen marrë zemër. Oh shit. Oh yeah. Prit se këto tash mojt, prit i ka ti marrë tjerat. E pse të lagta mi palu kështu? Jo, s'janë të lagta, janë veç tri tafta. Tri tafta. Si të ftofta. Po të ftofta qull, krejt. Po qa qulli, mos ja fo... Kup, ti po mësan mu. S'po të mësoj po pesho. He, e ftoftë është, o, oj, oj, shut. Për sot i madh. O të vrova, o të vrova. Mësim, një ovë ditë kam me të majtë mësim. Brave. Kur ti shkojsh nonës të shpia, ka me m'dash tani nona jote. Sarin mas shumë ti që ja kum po hojrin e, bigut, është që kejt nonat e babat më dojnë. Tyja? Për pasllak. Fiks. Edhe për e nerva. Lëshu, lëshu, se tash e kam. Lëshu. Po, po bjen tu. Jo, jo, s'bjen. Se jam qaq e vogël. As Kam qaq e, shumë, kam shumë vlerë për që jem e vogël. as qaq e madhe jo. Shumë e mirë. Që ata që jem e vogël të ku mungu ty. Ti jam ke mësu qëta ufa. O, mirë pe din që e ban ky më i gjeni. A e baj këtë me ty jashta? Po na nimi, na shoqni kena edhe të përbashkët. Shoqni, o, ti, gjë kështu këtu? E jeshter. Jo, lidhja nuk moj me thonë, po jena konë Nice, shumë ofër. Jo, nuk kena pas as afrimitet, që më të kemi pranu shlirë, nëse rajon e letë ma të të ftyrë. Po, O, qka jeni ju dy? Kjo, e di pse ka ardhur këtu, ka Është me juve dy, me kushtrimin me ty. pa tjetër. Ej, Se është momenti për kthimin na e s'kena borxhit. pas afrimitet, po jena konë të fol, thjesht të njoft. Po, si jena konë të njoft për shok. Po e. Me rajt. Oh yeah. Amo tani ku kuptu që ky ka shkujt edhe do tjera. Ufa! Edhe për qëto kur del që jashtë, Po kushtrim. ka me të vetë. Kushtrim, ti kemi pas klikin. Ha? Po që ta kishim pas klikin unë e ti. Normalisht që po. A mos desha me të kallëzu. Hajde një sekund, hajde një sekund. Veç kështu ja besit. I ka të kaltër. Ua, Për një me. A se tu dosh me bo bajat. Kë do me bo bajat ti? Për ndryshe, Është Gjenet, djalë shumë i respektueshëm kështu të kushtrimi. Fakt. Nuk, unë nuk e di çka është me ofendu, se ki me ngrit zanin. Realisht, çka e ka, e ka. Po s'ni sen pengojmë ky që e ka. Që i pëlqej? S'kuxoj, me thasë është informacioni jashtë tani. As nuk kom qep me menu kjo që unë ju marrë me qitë keq këto, se me ja bo naj kurtha. Ti kjo minimum. Jo, as minimu, as thjesht. Ma dha vllai ma mundësi me i mrena, unë si ishe dal jashtë që të muhabet i kishëm bo. Bile edhe hala ma fell. Se i kum pa do fjalë. Ma dihova ti fshin shkelca, s'ki pështim. Veç bënim. Veç pak ti ndoj. Po njeri jam edhe une, o Xhenet. Ha? Njeri jam edhe une. Drama, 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 kuti, kuti, kuti. Qa ty miza prehet. Me bo me ro prehet. Që sot që shof prej se që veç jam të i ndosë i përshtë. A futro, dale, dale. Kjo është e jarë. Ha. Që ku ka të lame. Bravo, Lam. Kush të tokë të vrajnë, do me thonë. A, që është me kanë të mbek për ditë sport, po edhe pse jam marrë pak me vënes, te zemër ki më mësu këtë me kurose me laj me fshije. Me kuros di. A një di, kreveti ytë, pa postova aty? Ku pa postova? Krevet, a flen me labinotin? Po, po vetë sa i hekim për mishtimi la. Po dhe po. S'ka qare. O vëlla edhe ty të kisha qitë në rrugë të zotit, pa ecë. Mu ti! Aaaa, s'ka shanse! Që kjo ka la shumë fort? Jo, kjo është me i nyrë. Me i nyrë? Tha i gerta se dy herë lova. Do të me pas ekstra... Vanish. Që kanë hongër me shkingja? Po Xheneta, keni pas vanish bre vjet? Jo, po ka një diçka tjetër që kena pas. Për njolla, po na vynë diçka. Po, kena pas diçka tjetër. Qëto janë pantollat tuklat? Qëto? Po. Që mi ka gjujt ajo në tokë, pia. Ku ishtë mashtrusja? Shumë keq ja ka prish të ishat. A janë të lame qëto, a? Jo, keq janë pa lamë, si prek. O veç po du me di, pse ti ja ka prish, mu veç mi ka gjujt në tokë? Se ka pas guximin me i prish edhe mu. Se me ty nuk e ka edhe qaq. Veç ban kishe se... O, harrova, vllai, madhe, kam lanë atje, më falë. Te kuzhina do pa tjetër tani mas. Po krype kapitan mos tani, pa po sheh që jam nxonë. Qa me vo tash? Jo, ti e nxonë ketë jemi, po por ma vonë, se në prap, prap se prap Po mirë dhe mirë, ketë nashta jeni nxonë, po unë jam pak ma nxonë. Ah, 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 gjeni. Kështu që... Vllai mam thirri telefon tha flokët i ki film. Çaj, hajde hajde edhe herë që pasqyrën. Se besoj. Shumë mirë i ki flokët prej film. Ka thonë film. Se film s'ka fjalë. Film. Ane këta që janë rrit jashtë. Ku gjithë është, një pranu, të më pranu. Ti ai bën me një valë flokë dredha. Edhe unë e ndjej për obligim me mësu qysh duhet. Po vrehet, se ta ka shumë Regjisori edhe i thu film. Që 4 muaj që kam. Çdo 6 muaj ndroj. No. Drejta i kam. Po është zotin. Po. I vetmi kashurrel së të mrana jam une. Qysh i ki drejta? Ti e kashurrel në zemër. Ke qitë struj? Ke qitë struj. Kashurrel në ndjenjë. Jo, është një produkt amonjak. A është ashtu? Dim diçka na, dim. Amonjak. Ja, diçka. Me një valë, qa? Shumë. Qëre bre kë? O, rrit aty, po, o, kuku. Hajde të kalë. Ai s'qeni të me femna. But. Po të mi pos flokë të drejta. Po, i drejtë e kam pas. kjo me... Po, jo, më rësë është pjesë e karakterit, du më koni bu që është. O, zot. O, Ludo. Sa vjet ke jetu jashtë? 30. 30 vjet. 30 vjet. E pse pak kështu të je hala me... A, ki qef me lu role, Me lu role. Aaaa! Po, jo, sa, a di pse, sa shumë i butë e femna. Po shumë i emocionum, këtë bje. Jo. si du me shku të butë. Me që ta mund provozon ka ne. Po jo, më e sonë du me... Ja zhyti tesha, si s'ma... Shoj, pa. Po me forë me ta, rranta. Po jo, më se karakterin e kam butë. Që që trupet ka, po kesh kuptu, e që thash mirë shumë ta. O Gjenet, këtu po do të më rujt njerë. Unë jam shumë i kujdesshëm. Nashta kjo s'po do m'i dhanë mundësi. Faleminderit. Po në cili që ajo po rrit, po rrit, po rrit, atë dikur këna është atë. Po jo që je me. thamë në veç, po këtu keq kuptuesh. Normal që unë jam tepër i kujdesshëm këtu. Jo, unë e kisha reagu. Po nuk du me reagu në atë. Jo, po t'jap vëmendje, s't'jap më vëmendje ti situatat. Unë e kisha reagu, Po jo s'pa me kish ditë një pse e ka, çfarë kja e lojtari ka, është. po nga, kja e ka se e ka rrezikon, normal. Mos me në për dhimbje, dhimbje. Po po vje keq, unë s'muj tash me dalë prime me qaton, s'du me dalë prime me qëse. Pa lidhje. Tash, ma, ma pak volum, po ma shumë kalitet, për çdo rast me dalë mirë, avdi. Jeta vazhdon edhe për mas bigut. Unë e kom pa qëta dhe qatë moment që kom dalë jashtë një ditë, Alhamdulillah, unë, avdën, unë e ruj vetën, kam familje, kam fëmi, janë të sene që qetë, avdi. Se cili janë karakter të vetin, aj. Tash edhe ti kishe reagu, po që unë nuk reagoj. Ti shkon në i mashkull ose diçka, no problem. Kushtrim, kënoje këngën favorite. Këno këngën favorite teme. Lotët në sy, o s'du me ti pak E di që m'don, po du me t'pa Kaje, kaje, sonte, kaje, kaje ti Ah. Ke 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 marrë nanë. E kena marrë shumë. Sonte nek pa ty Ah. A pe këno këngën, a s'pe Hajde kënon? cilën kongë ja ke kënu kësaj shtriks. Për para. Jo e shti unë, Tash vëlla. po t'jeni nati Jo. Që me tjetër Ja fute jetë të pati Këto je, je bo viral me këtë këngë. Kur sa rrejt E të ju dy listën mune shumë tone. e në që ju dy keni pas diçka në mërzite. Po se ne të e pranu asnjë. Se shumë shkon. Kime mujtë si një shije. Po të më për mos tani A më nalë rëni një veç pak, rëni pak që aty? Afro më afër se s'thanë. Kjo e bën këtë pyetje, ja shkojmë gjithë. Yes. Nonchalanti edhe kjo që xhelozja e kalt. Jo, pistolja. Të me thonë bën kësi, kjo Gjenita ta e pat vajbin që të bën kësi pyetje, pse dje ki marrë frym 2500 herë për lojë, nëse dje 2500 herë sot. Se Boni hurë. Kur mo e mista për meni Ju be këno këngën që duan. Mujtë ish Sha zoti po marru. Ha? Po. Beniti Ne, të. ma ma pak. Qa? Kanë Beniti hup të. senet. Jo, më ishtë thash Benit. Gjenit. Ma bre ej që çfarë outfiti ja kom bo. Kanë atje, ti më kanë kanë hup. I nati o kam jena. Kush i pa ba? Ti më dha këpuc. Po të ja kishe huq krejt mos me t'i pa e këpuc. Unë unë të lash, E ke unë të kënu lash këtë në element. një herë. Kur mo e mista për meni Ne, ma ma pak. Imagjino më hupi pe mene. Për me. Pasha zotin. A si tu më vrej që jam tu menu? Më hupi më në krye pota, si thash, a këno e pota krejt. Po, gjanë, po, pra. Kallzëm kur të kujtohet. Nalo? Kaje, kaje, Jo, sonte Ë, E ke kënu me Arditin, a me Lobin. Po i kanë hekur skeç. është konga na i kujt? Po, s'është e joti, është e Okej. najku. Ah, unë e kusht... Kudo që... Jo, është kënga e favorite. Ah, Zaj mata shumë edhe kongën te Maria. Kalbim Zana! Çfarë momente. A ti lojna vetë pak? Ja! Ej, më falni, unë po dal. Jo, ne po fshim. Ja, qërë! Një! O, Gjesti. Po, po. Gjesti. Shumë veti. Ja, ja. Jo, tu atë në kuqe i kam. E du që ka. Gjeneta jetë. Vllaj madh, pse vllaj madh? Jo, shumë e di që të kongë, kam një histori me këtë kongë. Po që ja zoni pak ma shumë? Po që ja zoni në plase. Pa fruna që të me një. Në kërë, kësit kongë. Pret, konga, pjesa e favorite. E bona zemrën gurin, urin ta komshi. Ah, sa për ty. Hajt se, hajt se, ki me m'lyp, lyp, lyp, e s'ki me m'gjet, gjet, gjet. Ma ndriqe ditën. Hajde mu, oj, oj, komple... oj komplekse. S'pas na qore edhe unë e pa u vesh. S'mu vesh mirë. Klodi sot ja japi dorën i thëmë bravo. Ama unë i thash kushtrim veshët në shtë. E pse mi shpalove, veç sa i palove? Dhe Maria, Maria. A ban me marrë mjetë, Po, do të më edhe të palove si kenon ti. Edhe mi kthy që shke. Që mos ma lëshon, Qysh apo ke shan, janë. diskriminim. Shu se ma ndreqe dite me këtë këngë, po. Xhenet, kujdes mikrofon. Oh, e dita! Thu vite pa shumë kongë. Po ka orë gjeste, pa lidhe. Allah edhe vjen. Jo, kështu si banor, po... Në... Që shku ku e marrë me kënë. Tani, tani, në Helëm, helëm, ishe kon, kon. Hajde, kusha, shkojmë. A shkojmë, Kleda, po vjen. Ta dhezim ka një. Hajde, se dhëmë po vimi i marrë cigit, nëse s'mi kanë marrë, se i kom lonë shtrat. Oh, hell yeah. Ish mos mirë njose. O Ygi. Ah, bro.